Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka deklaruar se vendosja e blokadave në përpik kalimet kufitare nga ana e Serbisë është bërë me qëllim që të krijohet tension dhe të destabilizohet paqja dhe siguria në Kosovë e rajon. Ajo tha se në kundërshtim me të gjitha marrëveshjet e Brukselit, Serbia po vazhdon të shfrytëzoj banda kriminale për të kryer sulme të vazhdueshme ndaj Kosovës dhe ndaj lëvizjes së lirë. Osmani u bëri thirrje aleatëve që të dalin me qëndrim publik lidhur me këto shkelje të vazhdueshme nga ana e Serbisë, siç thot ajo, të cilat po shkelin të drejtat e qytetarëve. Në kundërshtim me të gjitha marrëveshjet e Brukselit, të cilat janë arritur në këto 12 vite, Serbia edhe një herë tregon se nuk i intereson lëvizja e lirë, fqinjësia e mirë për kundrazi, ajo po vazhdon të shfrytëzoj banda kriminale për të kryer sulme të vazhdueshme ndaj Kosovës dhe ndaj lëvizjes së lirë. Këto blokada, të cilat janë krijuar kohëve të fundit, të cilat në mënyrë të veçantë kanë për qëllim të terrorizojnë qytetarët shqiptar që donin të shfrytëzonin këto pika kufitare, kanë vetëm një qëllim të krijojnë tensione të destabilizojnë Kosovën dhe gjithë rajonin tonë. Por në të njëjtën kohë e tregojnë lidhmërinë e drejtpërdrejtë ndërmjet shtetit serb dhe bandave kriminale që i kanë organizuar këto blokada. I bëj thirrje aleatëve tanë që të dalin me qëndrim publik lidhur me këto shkelje të vazhdueshme nga ana e Serbisë, të cilat po shkelin të drejtat e qytetarëve tanë dhe kanë tendencë ta destabilizojnë paqen dhe sigurinë jo vetëm në Kosovë, por në tërë rajonin tonë, tha Osmani. Ndër të tjera e para e vendit, tha se janë ndërmarrë të gjitha masat e sigurisë që mos të lejohet krijimi i tensioneve brenda territorit të Republikës së Kosovës.